Përshëndetje. Çfarë dëmesh kemi në monumentet e kulturës? Sa të shtrira janë ato? Sa serioze janë këto dëme? Aktualisht stafi i Institutit Monumenteve të Kulturës dhe Drejtoria Rajonale në bashkëpunim me Institutin e Gjeologjisë dhe institucione të tjera që mbulojnë zonën e Durrësit, Krujës, Prezës, kanë inspektuar deri tani rreth 75 objekte të monumenteve të kulturës. Sigurisht që disa prej tyre paraqiten me dëmtime më serioze, duke u nisur që nga muret e Durrësit që ju po transmetoni tani në ekrane, po ashtu dhe tek kalaja e Prezës, kalaja e Krujës. Do të thoja që në disa prej tyre neve kemi vendosur perimetra sigurie në mënyrë që njerëzit të mos afrohen pranë tyre, pasi metodologjia e ekzaminimit të monumenteve të kulturës është disi më e ndryshme se sa objektet e banimit. Pra kërkon një kohë më të gjatë. E para gjë që bëhet është vendosja e perimetrit të sigurisë dhe më pas ekspertët duke kaluar koha, pra duke u qetësuar edhe më tepër gjëkundjet e tërmetit, do të fillojnë ekzaminimet më të thella me anë të mjeteve më specializuara, të cilat bëjnë një radiografi të mureve për të treguar patologjinë e tyre dhe më pas ne më njëherë do të hartojmë projektet e restaurimit në fillim të stabilizimit të kësaj situatë emergjente dhe më pas projektet e restaurimit të Mirëfillta. Si ndodh zonë Dollani që mure të tilla shekullor që kanë kaluar shumë gjëra vjen moment nga i goditje tërmeti bien edhe ato? Këto janë fenomene të cilat në kohë të ndryshme dhe në momente të ndryshme japin efekte të ndryshme. Ashtu siç po shikojmë dhe në ekran, tërmeti i kësaj radhe ishte vërtet i fuqishëm dhe ka shkaktuar këtë lloj dëmtimi në mure. Mos harojmë që qyteti Durrësit ka kaluar shumë tërmete, duke filluar që nga ato që neve kemi të dokumentuar aprerës shekullit të parë dhe deri më sot, është rrafshuar disa herë si qytet, por sërish ka pasur rindërtime dhe ringritje të objekteve. Për shkak të degradimit të kohës, për shkak të penetrimit të rënjëve të bimësive, muret janë të dëmtuara. Po ashtu edhe materialet lisë të këtyre strukturave janë degraduar me kohën dhe sjellin reagime të tilla në rastin e fenomeneve të tilla, fatkeqësive të tilla natyrore. Ka pasur dhe ndërhyrje pranë këtyre objekteve kulturore që mund të ndikuar në pasur disa restaurime gjatë jo ndërhyrjet tuaja, ndërhyrje them ndërtime, gërmime të tjera. Gërmime të tjera, ndoshta të shtëpive, të palateve, mund të kenë ndikuar? Nuk mund të kenë ndikuar deri në këto lloj dëmtimesh që paraqiten. Sa jeni akoma në vlerësimin e dëmit, apo jo? Mund të ndodhi që dëmi të jetë... Do të marri pak kohë, sepse metodologjia është ndryshme si që teksova dhe në fillim, por ajo çfarë unë dua t'i vë theksi në këtë momente, do të doja që të gjithë qytetarët të mos afrohen pranë këtyre strukturave, të respektojnë perimetrin e sigurisë. Ne kemi qenë gjatë këtyre ditëve në Prezë dhe në Krujë, ku ka dëmtime më serioze se sa në strukturat e tjera, dhe kemi vënë aty perimetra sigurie. Pavarësisht se janë ditë të lira për njerëzit dhe vinë dhe vizitojnë këto zona me fëmijët e tyre, do donim që të respektonin perimetrin e sigurisë dhe të mos afroheshin pranë strukturave të mureve, pasi mund të paraqesin rrezik. Pra do donim që qytetarët të respektonin perimetrin e sigurisë dhe shiritat e vendosur. Dëmi mund të jetë dhe më i madh se ky që shohim apo jo? Pra kjo që do konstatohet në muajt në vijim është e mundur, por nuk mund ta themi me siguri pasur analizat e sakta. E qartë. Mirë Zonë Dollani, duke shpresuar që të kemi sa më pak dëme edhe në monumentet tona të kulturës, ju falenderoj, uroj punë të mbarë dhe sa më të shpejt në evidentimin e dëmeve dhe restaurimit. Faleminderit, Denis. Gjithë të mirë. Faleminderit. Ishim Arta Dollani.